știu și s-a găsit ce era șpățoi de curpașe. Përshëndetje, sot do lexojmë letrën e dytë të tretë Gjonit dhe letrën e Judës. Letra e dytë të tretë Gjonit flasin të dyja për një temë që është mikpritja, e cila duhet jetë e themeluar në dashuri dhe në të vërtetë. Edhe këto letra janë ndërtuar njëra një burri dhe tjetra një gruaje. Dhe Gjoni me këtë letër i thotë konkret grave se mikpritja e tyre ishte shumë e gjerë, ndërsa mikpritja e meshkëve ishte shumë e ngushtë. Dhe mikpritja si çdo gjë duhet të jetë në balancë. Dhe nga këto letra kuptojmë që gratë sakrifikojnë të vërtetën për hir të dashurisë, ndërsa meshkët sakrifikojnë dashurinë për hir të së vërtetës. Dhe gratë mund të sillen butë duke u lënë të drejtohen nga zemra e tyre, pra nga ndjenjat, ndërsa meshkët mund të sillen ashpër duke kontrolluar dhe duke u drejtuar nga mendja e tyre. Prandaj duhet balanca midis dashurisë edhe të vërtetës. Në rastin e grave mungesa e së vërtetës do të rezultojë në besim të rrem, dhe të meshkët mungesa e dashurisë do të rezultojë në sjellje të keqe. Dhe me këtë çështje do merret Gjoni te këto dy letra. Më pas do shohim letrën e Judës. Si fillim le të lutemi Perëndi. E të lutemi na drejtosh në këto letra, ka është rëndësishme që të kuptojmë më shumë rreth mikpritjes, rreth dashurisë të vërtetës, rreth këtë balancë ka është nevojshëm në çdo fushë të jetës. E të lutemi na drejtosh edhe tek letra e Judës që të kuptojmë heresitë se duhet të kungullim ka shumë në besim. Lutemi në emër të Jezusit. Amen. Atëherë letra e dytë e Gjonit, kapitulli i parë. Pak një kapitull ka, po vargu i parë. Unë plaku zonjës së zjedhur dhe bive të saj që i duan në të vërtet, dhe jo vetëm unë, por edhe të gjitha ta që i ka njohur të vërtetën. Pra këtu identifikohet Gjoni, njëri tashmë i moshuar,
dhe i dretohet kësaj gruaje. Për shkak të vërtetës që shëndron në ne dhe do të jetë me ne për jetë. Hirë, mëshira dhe paqja qofshin me ju nga Perëndia Atë dhe nga Zoti Jezu Krisht, biri të Atit, në të vërtetë dhe në dashuri. U gëzova shumë që kam gjetur disa nga bitë tu duke esur në të vërtetën, sipas urdhërimit që morëm nga Ati. Kjo është gëzimi më i madh që ka një njerëz, jo vetëm pastor, por ato që kanë ungjëllësuar të tjerët, që të dinë pas disa vitesh se këto njerëz që ungjëllësuan ecin ende me Zotin dhe kanë një marrëdhënie dhe arritën në këtë marrëdhënie me Perëndin. Dhe ky është gëzimi gjithashtu i Gjonit. Dhe tani të lutem ty, Zonjë, jo sikur po të shkruaj një urdhërim të ri, por atë që kishim nga fillimi, që ta duam njëri tjetrin. Pra dashuria, siç e pam edhe tek letra parë e Gjonit, është lidhësi i gjithçkaje. Dhe kjo është dashuria, që të ecim sipas urdhërimeve të Tij, për duke i sfatuar fjalën e Zotit. Ky është urdhërimi, sikur se dëgjuat që nga fillimi, që të esni në të, sepse shumë mashtrues dolën në botë, të cilët nuk rrëfejnë se Jezu Krisht ka ardhur në mish. Ky është mashtruesi dhe antikrishti, pa që në shekullin e parë u hapën fjalë se Jezu ndoshta nuk ishte ardhur në mish, sepse mendonin që mishi është gjithmonë mëkatar, dhe për disa Jezusi ishte pa mëkat, atëherë nuk mund të kishte jetuar në mish. Por këto janë herezitë e para dhe njerëzit e para, mashtruesit e parë, që vazhdojnë deri më sot, sepse Jezusi që kur lindi ishte 100% Perëndi, 100% njeri. Vështroni veten tuaj që të mos humbin ato që punuan, por të marrin pak të plot. Kushto që shkel dhe nuk qëndron në doktrinën e Krishtit, nuk ka Perëndi. Kush qëndron në doktrinën e Krishtit, ai ka edhe Atin, edhe Birin. Në qoftë se dikush vjen te ju dhe nuk sjell këtë doktrinë, mos e pranoni në shtëpi dhe mos e përshëndetni. Por kjo është arsyeja që i shkruan Gjoni këtë letër dhe thotë kësaj gruas, kushto që të vjen në shtëpi dhe nuk sjell këtë doktrinë që Jezusi është Perëndi edhe njeri që në këtë tokë dhe në bërësi, atëhere asë mos e përshëndetje, asë mos hapni derën. Dhe ka të vetë gjithashtu me dëshmitar të javarët, që nuk duen afruar fare. Sepse ai që përshëndet, bëhet pjesëtar i veprave të tij të liga. Kjo është çka shumë të mërshme. Me gjithë se kisha shumë për t'ju shkruar, nuk desha ta bëj me letër me gojë, por shpresoj të vitë ju dhe t'ju flas gojë me gojë që gëzimi ju të jeti plot. Të përshëndesin bitë e motër sate të zjedhur. Amen. Por, nga kjo letër kuptojmë që kjo zonjë do të kishte kujdes me ato që lejonte në shtëpi dhe që këto njerëz mos përfitonin nga mikpritja e saj dhe t'i tregojnë një ungjill tjetër. Prandaj gratë si natyrë sakrifikojnë të vërtetën për hir të dashurisë ose të respektit që kanë, kurse e kundërta ndodh me burrat. Dhe këtë gjë do ta shohim tani tek letra e tretë e Gjonit. Dhe fillojmë të lexojm që nga vargu parë, derisa dhe kjo letër ka vetëm një kapitull. Unë plaku, pra përsëri identifikohet kështu Gjoni, gaj të dashur, pra këtit burri, të cilin unë e dua në të vërtet. I dashur, uroj të kesh varësi në çdo gjë dhe të jesh shëndosh, ashtu si kam varësi shpirti yt. Sepse u gëzova shumë kur erdhën vëlletër dhe dëshmuan për besimin, për besnikrinë tënde ndaj së të vërtetës, se si ecën ti në të vërtet. Pra si në letrën e parë, në letrën e dytë dhe në letrën e tretë, Gjoni shpreh të kënaqësi kur kupton që njerëzit që i kishin ungjëllizuar ecën në të vërtetën. Dhe këtu flitet për besnikëri, dhe besimi dhe besnikëria është një gjë. Nëse ke besim, do jesh ashtu edhe besnik ndaj Krishtit. Nuk kam gëzim më të madh nga ky, të dëgjoj se bitë e mi ecën në të vërtetën. Kjo është gëzimi që thashë më parë, që mund të ketë një pastor ose një njerëz që ka ungjëllizuar dikë, por më vërtet se ka ende një raport me Zotin. I dashur, ti vepron me besnikëri në të shpogon për vëllezit dhe për të huajt. Ata dëshmuan për dashurinë tënde për para kishës dhe ti bën mirë të kujdesesh densisht ndaj Perëndis për udhëtimin e tyre, sepse ata dolën për emrin e ti, pa marrë asgjë nga paganët. Ne kemi detyrë pra të presim të tillë që të bëhemi bashkëpunëtor të së vërtetës. Pra, këtu i thot Pali, që duhet si dhe mirë, duhet presim tjertë, të kursu e tu, duhet i presim të tjertë që të bëjmë bashkëpunëtor
të së vërtetës, pa do të bëhemi mikpritës edhe ne burrat me atë ide që ti presim me dashurinë, jo vetëm nga ana intelektuale dhe të mendojmë vetëm për teologjinë përgjithësi. I shkrova kishës, por Diotrefi, që do të jetë i parë ndër ta, nuk na pranon. Prandaj, po të vi, do t'i kujtoj veprat e ti që bën. Duke folur fjalë lige kundër nesh, dhe duke mos u mjaftuar me këto, ai vetë nuk i pranon vëllezërit dhe i ndalon ata që duan t'i pranojnë e i përjashton nga kisha. I dashur, mos imito të keqen, por të mirë. Prandaj, kujdesu dhe ti thot me shembullin e besnikërisë që je duke hecur ashtu si thuhet. Ai që bën të mirë është prej Perëndisë, por ai që bën të keqen nuk e ka parë Perëndin, pra as nuk e ka njohur fare. Për Demetrin jepet dëshmi e mirë nga të gjithë dhe nga vetë e vërteta, dhe ne dëshmojmë për të dhe ju e dini se dëshmia jonë është e vërtetë. Pra që të kesh e emrin Bibël dhe vetëm atë, por të njihesh që ke dëshmi të mirë besimi nga të gjithë. Dhe kjo do të jetë edhe motivimi ynë që ne të jemi drita dhe ambasadorët e vërtetë të Krishtit. Kisha shumë për të shkruar, por nuk dua të shkruaj me bojë e penë. Po shpresoj të të shoh së shpejti edhe do të flasim gojë me gojë. Paqja qoftë me ty. Të përshëndesim miqt. Përshëndetim miqt emër për emër. Këto ishin dy letrat e shkurtra që ka shkruar Gjoni. Tani do kalojmë tek më kryesorja. Tek letra më neglizhuar testamentit të ri, që është vetëm një kapitull e gjatë, por që ka mesazh të masë të madh. Por këtë kam folur edhe gjërësisht, ka dhe një video mund të shikni edhe kjo përshkrimi, ku kam folur varg pas vargu për letrën e Judës, më me gjërësi se sa sot. Atëre, vargu parë. Juda, shërbëtori Jezu Krishtit dhe vëlla Jakobit, të thirrurve që u shëndruan në Perëndin atë dhe të mbajtur në Jezu Krishtin. Kush është Juda? Është shërbëtori se slavi Jezu Krishtit dhe nuk thot dhe thot tu që është vëlla Jakobit, por Jezusi kishte gjysëm vëllezër Jakobin edhe Judën, pra Juda identifikohet me Jakobin si vëllezër sepse ishin primishi, se Jezusi kishte rinë në mënyrë të mbinatyrshme prej frymës së shenjtë, por edhe përmes Marisë. Prandaj nga ana e Marisë, Jakobi dhe Juda ishin në farë lidhje më shumë me Jezusin, por nuk e përdorin këtë lloj lidhje për të kënuar, për thonë ne jemi të një familje, por ai është Zoti, Mesia, ai është Krishti. Dhe i thotë atyre që u shenjtëruan në Perëndin, që njohën Perëndin dhe që u pastruan nga mëkatet, dhe gjithashtu që mbahen në Jezu Krishtin, në anë besimit. U shtopt mëshirë juve, paqe dhe dashuri, pra jo vetëm që të kenë mëshirë, paqe dhe dashuri, por të shtohet atyre. Të dashur, pasi vësh të kujdes të shkruaj për shpëtimin e përbashkët, patë e nevoj të shkruaj juve e të bëj thirje të luftoni për besimin që u që transmituar shëntorve një herë për gjithmonë. Këtë që thot Juda është që patër dëshirë të shkruaj një letër tjetër, inkurajimi për besimin e përbashkët, por tashmë ka shumë rëndësishmër ju që të shkruaj e të bëj thirje që të luftoni për besimin. Pra, asë një nuk e di që duhet luftoj për besimin, gjithë thonë që gjithë kemi besimin dhe jemi lekon dhe përëndin, por këtu në këtë letër bëhet fjalë që të luftosh dhe sot që të ngulmosh në besim. Në atë që është transmituar një herë për gjithmonë, sepse hynë fshehura si disa njerëz që ishin shënuar që moti për këtë dënim, të pa besë që e kthejnë hirën e Perëndis tonë në shturje dhe mohojnë të vetëm Zotëri Perëndi dhe Zotit tonë Jezu Krisht. Pra thot që në kishat dhe në bashkësitë e tyre kishin hyrë disa njerëz fshehura, se kemi duhet thotë që ato kishin hyrë në mënyrë pa i pa njeri. Por ato ishin pjesë e bashkësisë dhe kishin devijuar nga besimi, duke thënë që jemi të lirë në Krishtin dhe mund të jetojmë edhe në shturje. Se në fjalë tjera, Krishti na fal, ne mund të mëkatojmë sa dëmi sepse kemi biletën për parajsë. Kjo është herezi, nuk është krishterim dhe nuk janë shpëtuar. Prandaj këto thuhet që janë të pabesë. Ato që janë të pabesë tregon që nuk kanë besim. Dhe nëse ti vepron kështu, duke thënë që je krishter, po vazhdon ende në mëkat, mohon Perëndin dhe Jezusin. Por dua t'ju kujtoj, thot Juda, ndonse tashmë e dini gjithë këto, se Zoti, pasi të shpëtoi popullin e vet nga vendi i Egjiptit, pastaj i shkatërroi ata që nuk besuan. Kjo është në dhjetën e vjetë dhe vazhdon 3 herë para lajmërim testamentin e ri për ne të krishterët. Prandaj thot Juda, që ato që nisën dikur në besim u shkatëruan nga Perëndia sepse nuk ndenin në gjendën e tyre të besimit, por devijuan dhe mëkatuan.
Dhe ata ëngjëj, që nuk e mbajtin gjendjen e tyre të parë, por lan banesën e vet, i mbajtin me prangat e përjeshme, poshtë në errësirë për ditën, për gjyqin e ditës së madhe, posa Sodoma dhe Gomora, edhe qytetet përreth në të njëjtën mënyrë që u dhanë pas kurvërimit dhe shkuan pas të mishit tjetër. Janë vënë përpara si shembull, duke pësuar ndëshkimin e zjarrit të përjetshëm. Pra, për çfarë është komplet testamenti i vjetër? Është shembull që ne mos veprojmë ashtu, sepse Perëndia nuk kurseu këto ëngjë që u rebeluan me djallin, dhe do lexojmë nga nesër tek shikë kapitulli i parë i zbulesës, që ishin ëngjët, disa ëngjët, një tretë atyre që u rebeluan bashkë me djallin dhe donin dilin kundër Perëndisë. Dhe për këto ëngjë, Perëndia përgatiti ferrin e përjetshëm që ato të vonin. Por në ferr nuk e përgatiti për njerëzit. Por nëse njeriu nuk pranon dhuratën e Perëndisë dhe ecën dhe bën vullnet të djallit, dhe erë do të përfundojë dhe i atje. Dhe thotë që këto ëngjë që u rebeluan i ruajti Perëndia me pranga të përjetshme deri në gjyqin e ditës së madhe, sepse në gjyq do prezantohen të gjithë dhe japin llogari. Dhe thotë gjithashtu, gjithashtu dhe Sodoma dhe Gomora, qytete që ishin dhënë pas kurvërimit, Perëndia i shoj në zjarr të përjetshëm. Gjithashtu edhe këta mashtruës që ishin nëpër këto kisha dhe flisin kundër Jezu Krishtit, duke thënë që jemi të shpëtuar dhe mund të jetojmë në mëkat. Pra, edhe këta, duke parë ëndra, nga njëra anë e ndotin mishin dhe nga ana tjetër përmbusin pushtete dhe blasfemojnë dinitete. Pra, këto njerëz thonin, na ka folur Zoti, kemi parë ëndra, kemi parë vizione që ishin mashtrime, dhe gjithashtu përmbusin pushtetet qellore, dhe gjithashtu Perëndin, përmbusin frymën e shenjtë dhe edhe ëngjit. Vargu 9. Por Mikaeli, krye ëngjëlli, kur duke u zënë me djallin debatonte për trupin e Mojsiut, nuk guxoi të sillte një gjykim blasfemues, por tha: Zoti të qortoft. Këto kemi një sëri të veçantë, vetëm një varg. Ne dimë që ke ligji për të rirë, që Mojsiu u ngjit sipër në majë sepse i tha Zoti do ta shohësh nga larg tokën e premtuar, se nuk do të mund të hysh dot aty. Edhe Zoti e bëri këtë vitesë për shkak se Mojsiu nuk e bind në një mënyrë perëndisë. Dhe trupi i Mojsiut nuk u gjet kurrë, sepse Perëndia e varrosi atë. Dhe këtu duket që Mikaeli, kur ishte ëngjëlli, ka debatuar me djallin për trupin e Mojsiut. Dhe debatimi duhet të ketë qenë sepse vërtetë djalli është akuzues dhe ne kemi një avokat të Perëndia që është Jezu Krishti. Ai duhet të ka thënë djallit që trupi i Mojsiut më përket mua sepse ai ka vrarë një egjiptas dhe ka bërë mëkate të tjera. Por Perëndia e donte trupin e Mojsiut dhe nuk dihet, nuk gjendet ende sepse ka shumë mundësi që Elia dhe Mojsiu të vinë në jetë më parë si dëshmi për këtë botë gjatë mundimit të madh. Por nga kjo mësojmë që edhe kryeëngjëlli që kishte pushtet, se kryeëngjëlli është si thamë është një krijes e brazë flefshme me djallin, dhe Perëndia nuk më jetë fare me djallin, nuk e ka asgjë, por dërgon kryeëngjëllin që të luftoj me atë, si që dërshon dhe tek zbulesa, por edhe Mikaeli që kishtë drejt fiste kundër djallit, nuk e bërë këtë gjë, dhe nuk blasfemoj kundër diniteteve, kundër këto mashtruës që kishin hyrë në këtë kishë. Por këta shajnë të gjitha gjyrat që nuk e din, dhe për të gjitha gjyrat që njohen prej natyre, si shtas, farsyje, në këto gjyra prishin vetën, për duke blasfemuar të dignitetet, shkatron vetën. Mirë ata, sepse kanë marrë rrugën e Kainit, dhe u dhanë pas bashkëtrimit të Balaamit. A Kaini ishte që prau Abelin, vllajin e vetë, sepse oferta e Abelit ishte më, ishte bërë me zemër, ndërsa e Kainit jo, dhe të thotë që u dha pas mashtrimit të Balaamit, cili ishte një profet i Zotit, por donte pagën e mëkatit dhe mori vdekjen. Dhe gjithashtu ai si njeri i perëndishëm humbi më pas shpirtin e tij. Përfitimin dhe u shkatëruan në kundërshtimin e Koreut, cili Koreu kundërshtoi Mojsiun dhe Aaronin sepse donte të ishte kryeprift. Këta janë njollën nga agapituaja, kur han e pin bashkë me ju pa druetje, duke kullotur veten e tyre. Pra, agapi është këtë dashuri e madhës darka e Zotit dhe
këto njerëz ishin njollë aty që nuk do të ishin dhe hanin pa drudhe nga Perëndia dhe kur ta darka e Zotit duhet të mos ofendojë Zotin paktën me duke marrë ushqime të mëdha ose duke hëngër më shumë se tjerët ose duke mos ndihmuar tjerët ose siç bën edhe Korintasit duke u distancuar në vetë duke u bërë grupime. Dhe prandaj tha Pali që disa duke hëngër darkën e Zotit duke bërë në mënyrë të pa denjë u vdishen, disa u sëmurën dhe disa kanë probleme tjera. Dhe këto thuhet duke u kollotur veta, pra ishin të interesuar që të hanë sa më shumë për veten e tyre dhe nuk pyesin për tjerat. Dhe thotë për këta njerëz që janë mësues të rrem. Ata janë re pa ujë. Pra, re gjithmonë ka ujë, por këto janë aq re sa që bllokojnë vetëm diellin, marrin të mirat e tyre dhe nuk përçojnë asgjë. Të hedhur andej këndej nga erët, pra si gjërat pa vlerë. Drur vjeshte pa fruta, kur vjeshtë drur do kishin gjithmonë fruta. Dy fish të vdekur, sepse janë edhe si njerëz, po edhe formalisht, të shtrënjosur, val detit të egra që shkumëzojnë turpin e tyre, pa turpi tyre dhe duket. Yje e ndacake për të cilët është mbajtur terri jersirës në përjetësi. Pra këto yje që duket sikur dukeshin kaq të ditur dhe kaq të perëndishëm dhe që shpërndanin kaq bukur mesazhin e tyre të korruptuar, për ata që dukeshin kaq të mirë në sytë e njerëzve, është rezervuar terri përjetshëm. Dhe për këta profetizoi edhe Nohu, i shtati nga Adami, duke thënë, ja, Zoti bjen me mirë edhe ti në të shenjtë, për të bërë gjysh kundër të gjithëve dhe për të qërtuar të gjithë të pabesit në mesin e tyre, për të gjitha veprat e pabesisë së tyre që i bën me pabesi dhe për të gjitha fjalët e ashpra që mëkatarë të pabesë folën kundër ti. Këta janë murmëritës që ankohen për fatin e tyre, që ecën sipas dëshirimeve të tyre, dhe goja e tyre flet fjalë fodulloku dhe u bën lajka njerëzve për dobi të vet. Pra këto njerëz janë jo vetëm mëkatar, por murmëritës që ankohen vazhdimisht për fatin e tyre, por realisht fati nuk ekziston këtë krishterët fare, sepse çdo gjë është saktuar nga Perëndia dhe ecën sipas shepeve të tyre, sipas pasioneve të tyre dhe goja e tyre flet vetëm fjalë krenarie dhe u bën lajka njerëzve që ti përdojnë në dobit të tyre. Për ju të dashur, mbani mend fjalët që ju kanë parathën apostët e Zotit tonë Jezu Krisht. Ata ju thoshin që në kohët e fundit do të ketë tallës që do të ecën sipas dëshirimeve të tyre të pabesisë. Pa këtë na ka thënë edhe Jezusi. Këta janë ata që shkëputen vetë, njerëz shkrytëror që se kanë frymë, pa këta janë ato njerëz që distancohen vetë, që duken perëndishëm, por së kanë frënë në përëndisë, që që nuk janë asë që. Por ju të dashur, në ndyshën nga këto pra, duke ndërtuar vetën duaj mbi besimin tuaj shumë të shendë, duke lutur në frëmën e shendë, mbahuni në dashurin e përëndisë. Pra ne kemi përgjësim për rritën tonë, sepse ne ndërtojmë betën me anë të besimit, duke u lutur gjithashtu në frëmë dhe duhet të shëndrojmë dhe të mbahemi në dashurin e përëndisë. Në këtë lidhje ka është ngushtë me Perëndin, duke pritur mëshirën e Zotit tonë Jezu Krisht për jetën e përjetshme. Edhe keni mëshirë për disa duke bërë dallim. Por shpëtojeni të tjerët me frikë, duke rrëmbyrë zjarrit dhe duke u rryer edhe rrobën e ndotur nga mishi. Pra, do të kemi mëshirë jo për të gjithë duke bërë dallim, sepse disa janë përfitues, edhe të tjerët duhet t'i shpëtojmë me frikë, për disa se sa larg kanë shkuar nga Zoti dhe që nëse nuk thejen, do të përfundojnë në ferë. Por, kur thot që nuk do të bëjmë fjestarë të mëkateve të tyre. Edhe ati që mund t'ju ruaj nga çdo rrezim dhe t'ju vërë të paqërtueshëm dhe me ngazëllim para lavdisë së tij, të vetëm Perëndi të urtë, shpëtimtarit ton, i qoftë lavdi dhe madhështi, sundim dhe pushtet edhe tani edhe në përjetësi. Amen. Pra, në gjithë të paralemrime, në fund të jebet në lëshprese, sepse Perëndia mund të ruaj ato që e kërkojnë ata dhe që e ndjekin ata. Nesë të vazhdojmë me leximin e Spulesës, ka që është leximin për sot, e këtyre tre letrave të shkurtër, por mesazhe shumë të mëdha. Le të lutemi. Perëndi, faleminderit që lexuam këto letra, faleminderit që na mëson rreth mikpritjes, rreth dashurisë të vërtetës,
Faleminderit që na mëson se si ti identifikojmë ato mësues të rrem, të lutem na mbro prej tyre dhe na bë të denjë për mbretërinë tënde dhe na mbush me dashuri dhe të transmetojmë këtë dashuri. Lutemi në emër të Jezusit. Amen.